Është interesante tema për cilën do flasim, dhe konkretisht për qytet-shtetin antik të Spartës, i cili mendohet të ketë rënë gati 2400 vjet më parë, ndërsa sot 2000 njerëz ende flasin gjuhën e luftarëve të saj antik. Në fshatin malor Pera Melana në gadishullin jugor të Peloponezit, ka të ngjarë të dëgjoni në kafenet qendrore të fshatit një jutë pasakont në bizedat mes plegjve. Folësit janë pasardhësit gjuhësor të Spartës antike, një gjuhë 3000 vjeçare të quajtur Tsakonika. Kjo gjuhë flitet shpesh në shtëpi, megjithatë e ardhmja e saj mbetet e pasigurt. Ne po e humbasim atë, nuk ka mësues që t'u mësoj brezave të rinj, thot për BBC njëra nga banoret e njohura si perëndoreshë e Tsakonikës. Unë jam përpjekur ta ruaj gjuhën për 40 vitet e fundit. Është detyra ime ta bëj këtë. Tsakonika nuk është e rëndësishme vetëm për identitetin dhe kulturën vendase, por është trashëgimi e vetme e vazhdueshme e spartanëve të lashtë. Gjithashtu është gjuha me vjetër e gjallë në Greqi, që para prinë greqishtën e re me rreth 3100 vjet dhe një nga gjuhët më të vjetra në Evropë. Tsakonika bazohet në gjuhën dorike që flitej nga spartanët e lashtë dhe është dialekti vetmi mbetur nga dega perëndimore dorike e gjuhëve helene. Në të kundërt, greqishtja rrjedh nga dialekti jonik dhe atik në degën lindore. Secila prej tyre përdor një alfabet të ngjashëm, po Tsakonika ka më shumë simbole fonetike dhe ndryshon në strukturë dhe shqiptim. Një frazë e famshme në këtë gjuhë është ajo nga Leonidas i parë, të cilit komandanti persian i kërkoi të dorëzonte të gjitha armët ose të vdiste, dhe Leonidas ju përgjigj: "E jani ti merrni." Rreth 5000 njerëz flisnin gjuhën Tsakonika deri në fund të vitit 1950. Po kur greqishti e re u bë gjuha kombëtare në 1976, ky numër u zvoglua me më shumë se gjysma në dekadat e mëparshme. Mësues të shumë të erdhën në atë zonë për t'ju mësuar banorëve greqishtën e re, edhe gjuha tsakonike nisi të braktisej e madje të stigmatizohej si një gjuhë fshatare. Historikisht, Tsakonika ka qenë një gjuhë jo e shkruar. Për këtë arsye nuk ka dokumente as letërsi të shkruar në këtë idiom. Jo më kot, fjala lakonike vjen nga Lakonia, banorët e cilës ishin të njohur për shkurtësinë verbale dhe përdorimin e tokë fjalshave. Pra, ka relativisht pak fjalë tsakoniane, për llogaritën nga 8000 deri në 10000 tilla. Për të ruajtur gjuhën në vitin 1986 u botuan tre vëllime fjalorësh, por kjo prej asaj kohe asnjë përpjekje nuk është bërë për ta ruajtur atë. Tashmë në epokën e teknologjisë po punohet shumë që të kryhet digitalizimi dhe ruajtja e saj, për të trashëguar edhe në brezat pasardhës. Kështu shkruan Gazeta Ekspres në publikimin e saj. Po mirë, kush janë spartanët dhe cila është historia e tyre shekullore? Emri Sparta u shpik dhe u përhap nga romakët e lashtë. Sparta e lashtë, si shumica e shteteve të kohës saj, dallohej nga një strukturë shoqërore mjaft komplekse. Të gjithë banorët e Spartës u ndanë tre grupe: qytetarët e plotë, qytetarët e paftë dhe të varurit. Legjenda popullore thotë se ushtria spartane ishte praktikisht e pathyeshme. Le të themi se forca ushtarake ishte bekimi i saj, ndoshta edhe mallkimi i saj. Duhet të theksohet se në atë kohë Sparta e lashtë mund të vinte vërtet në fushën e betejës luftarët më të mirë të kohës. Por, si që dim shumë mirë të gjithë, ata shpesh u mundën, për më tepër për shkak të politikës së izolimit. Ushtria spartane ishte në shumë mënyra inferiore ndaj ushtrive të shteteve tjera. Spartanë konsideroheshin këmësorë të shkëlqyer, të aftë për të mposhtur çdo armik në fushë ose stepë, si dhe në gryka malore, me ndihmën e disiplinës së ashpër, stërvitjes dhe një falange dendur. Në anën tjetër, Sparta e lashtë nuk ishte e interesuar për inxhinierët dhe për këtë arsye thjesht nuk ishte në gjendje të zhvillonte luftra efektive pushtuese, pasi nuk ishte mundur të rrethoheshin qytete të mëdha të kundërshtarëve. Të lashtët u erdhën spartanëve bashkë me romakët. Edhe pse romakët e lashtë admironin në shumë mënyra ushtrinë e Spartës, manipla të lëvizshëm dhe fleksibël në radhë përballën shpejt me falangën lineare të Spartës, e cila përfundimisht çoi në pushtimin e plot nga romakët. Çdo burr spartan e konsideronte detyrën e tij të ishte i disiplinuar në betejë, i kuximshëm dhe tregonte trimërinë e tij. Modestia vlerësohej shumë, por edhe festat, edhe orgjit gjithashtu. Sparta e lashtë kishte të njëjtën sistem politik si shumica e politikave të Greqisë antike.
Sigurisht që demokracia e Spartës ishte ndryshe nga ajo e Athinës. Mënyra e jetesës spartane u përshkrua mirë nga Xenofoni në veprën e tij, politika Lakedamenon. Ai shkroi se në shumicën e shteteve të gjithë pasurohen aq sa mundet, pa përçmuar asnjë mjet. Në Spartë nga ana tjetër, ligjvënësi me mençurinë e tij zakonshme e privoi pasurinë nga çdo tërheqje. Të gjithë spartanët të varfër dhe të pasur udhëheqeshin saktësisht me i njëjti parim dhe bënin të njëjtën mënyrë jetese, hanin një lloj në ytyrës të përbashkët, vishnin të njëjtat rroba modeste, fëmijët e tyre pas një dallim, gjithashtu edhe lëshim ndaj stërvitjes ushtrake. Pra, përvetësimi nuk ka asnjë kuptim në Spartë. Likurgu, mbreti spartan, i ktheu parat në Italie, ato janë kaq të papërshtatshme. Prej këtu shprehja, mënyrë spartane jetës do të thotë e thjesht, pa asnjë frikë, e përmbajtur, e rrep dhe ashpër. Të gjithë klasikët e lashtë nga Herodoti dhe Aristoteli e Plutarku ranë dakord se përpara se Likurgu të vinte në sundimin e Spartës, urdhrat ekzistuese atje ishin të shëmtuar, edhe se nuk ishte ligje më të këqija në asnjë qytet shtet të atëhershëm. Situata u rëndua nga fakti se spartanët duhej të mbanin vazhdimisht në bindje masat e popullit, të tokave dikur të pushtuara, të kthyera në sklevër ose deg gjysma të varura. Vetë kuptohet se konfliktet e brendshme politike përbënin një kërcënim për vetë ekzistencën e shtetit. Në Spartë në lashtë ekzistonte një përzierje çuditshme e diktaturës dhe demokracisë. Themeluesi i mënyrës spartane të jetesës, reformatori legjendar i antikitetit Likurgu, krijoi sipas shumë studiuesve prototipin e sistemeve politike social-komuniste dhe fashiste të shekullit 20. Likurgu jo vetëm që transformoi sistemin politik dhe ekonomik të Spartës, por edhe rregulloi plotësisht jetën private të bashkëqytetarëve. Masat e rrepta për korrigimin e moralit nuk kuptonin në veçanti qrënjësjen vendimtare të veseve të pronës private dhe lakmin, prandaj para tu që vlerësuan. Sparta, qyteti kryesor i rajonit të Lakonis, ndodhej në bregun perëndimor të Eurotas dhe shtrihej në veri nga qyteti modern i Spartës. Lakonia është emri i shkurtuar i rajonit i cili njihej plotësisht Lakedaemon. Nga shekulli i 8 para Krishtit, Sparta filloi të zgjerohej duke pushtuar fqinjit e saj. Qytetet, shtetet tjera. Konflikti midis dy shteteve më të mëdha, Spartës dhe Athinës, po shteti toksor dhe detar, ishte i pashmangshëm, dhe në vitin 431 para Krishtit, lufta e Peloponezit shpërtheu. Pakënaqësia me dominimin spartan në Greqi çoi në një luftë të re. Sparta kishte një strukturë të veçantë politike dhe shoqërore. Fragmentet e skulptura dhe keramika e imët, figurina prej fildishi, bronzi, plumbi dhe terrakotet gjetura në këto zona, dëshmojnë për nivelin e lartë të kulturës spartane, ashtu si poezia e poetëve spartan. Megjithatë, rreth vitit 600 para Krishtit pati një ndryshim të papritur. Arti dhe poezia zhduken. Sparta befas u bë një kamp ushtarak që prodhoi vetëm ushtar. Prezantimi i kësaj mënyre jetese i atribuhet Likurgut, mbretit trashëgues të Spartës. Faleminderit.